Këto që kanë ardhur këtu, dëgjo, unë sot e kum ky kushtrimi, pikërisht që ky nuk çohet para orës 2. Pasha Zotin e dini video. O, këto do të me bo bim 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 me çu. Ne të marrë drejt të marrë, ha, burrit 40 ca vjeç. Pasha Zotin nuk çohet para orës, pasha Zotin, thot, pasha Zotin nuk çohet para orës 2, çona unë me tepsi dap dy. Se e di ai, sytë e tij që i dalë të rridhin duq. E di ai se është ora 2. E di ai që është ora 2 e thot pasha Zotin thot dhe para orës 2 nuk çohen këta. Ky kushtrimi thot para orës 2 pasha të madhin Zot nuk çohet. Edhe beton thu ti si ato gratë që e bëjnë topin sa dera dhe betohen për të larë muti me shurr. Edhe ky e njëjtë gjë. Për ta bërë sa më të beton pasha Zotin thot ora 2 nuk çohet ky thot. Edhe beton me gjithë ngashërim të shpirtit, me gjithë loçk. E kupton me gjithë atë frymën e fundit, pasha Zotin thot nuk çohet para orës. E të vraftë Zot të vraftë. Puqa, e Zot në ruaj. Ha, e besimtar ky.